So Leute, willkommen zu einem weiteren Video hier auf diesem Kanal. Es ist ein weiteres Gameplay aus Kosovo. Ich habe hier gespielt im Level Up in Kosovo, leider ohne Facecam, weil ich hatte leider keine dabei. Aber ihr hört mein Headset-Sound und den Sound meines Teams. Vergesst nicht, meinen Creator-Code einzugeben. Ich habe hier ganz gut rasiert und ja, dann sehen wir uns beim nächsten Video. Viel Spaß. Pump and jab, but go. One shot, I say. Pump coach to. White, white on this. Hey, white on this. Not present. Not. Come on, lock me both in this, man. Problema e shield anaj se? Me materialin, fal, material. Material 800 i kem. A mi dru pak? One shot jet. What the fuck, dhe e ka si var. Luj njoni për J4, për J4 da i zon. I kry e kri pixel. One shot është. Shot on gale në pick. Play a pickaxe, shot on. Play a pickaxe. E pleva? Brava, mi. I ma ve. Qa na me thash bashkë? Ova bljak. Qim ka rog fuck. Ta pikek sa për... Oja, ajde kap një me t'kita se kem ref, kem ref. Bravo Ender. Kap një me t'kita se kem ref. Aki mini? Jo, në bek... Pa, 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 që gjasht sopa i kam pa... Kole mini, këtu kap një se kem ref. Kom fuck të u kivak, mu shtu mirë. Ku kom mini? Që që të... Po, një jorë be. Proj da, prej. Po, pa kështë. Ej, kim, kim. Unë po më do në dëmine. Tu ma të vogla kindrit? Ka është gjak që të vogli? Unë e kam dukër, ka ndemi. Në më? Hajde Bart. Gjak ka është të vogli? Po mini po më do nej. A, mërë një mini? Dhe për në dritë që një ajdi vje. Të lë gjak ku ka? Të ka gjak. A deku? Në tëllë ditë një nga tre vjetë apë në motin. Dhe snoj, pa i kam me dytë për pravaj mi gjuhë. I pushin edhe do tjerë, hajtë gjë shkojmë. O, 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 o,
Vezi de mea bun de trec shark, Bobic. Klasse, ich spiele mehr tief, schau. Ne, Biga, ich hätte da, ne? No, komm. Da ist der Küste. Ja, ist der Daniel, Daniel. Ne, Biga, ich krieg Post. Që ato snipe mbytën. Njo e mbytën dhe më thonë i nëkt ke, po ko dhe tjirë, ko. Shtu pushtu një pikën të hajde. Shumë rana pushtu. Bravo. Po vilt, se për në zhujnë dhe snipe. Edhe një fse e kamone. Big tit, big tit. Edhe një big tit se kam apë të vynë, a jo. Kusht në gjyki snipe? Ko, a ka në ikon materiale bë, apat? 4, 3, 1 jem, ati drupi të. Unë e 2 jem. I kam një 800 drup. Qëto u konë edhe një oblev, zdi ka i ko? Qëto të unë është, hajdi. Këto të unë. Mi mbaj 2 snaj pa heve, ko ka shumë fart. Me 2 të gjusha. Një unë prisha bil, tjetëri të gjusha. Aty ki pa vdëruj. Taka kët? Jo jo e kjetën jo. Qa tu të dira, ki të dira. O, zdo që e këmbo. Ej, ej, gjem, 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 falj. O, zdo që e këmbo. Ej, dhe kapi trepi, what the fuck? Që ishmi gjekët kje? Si i këtë kjo bëdik. O, zot që e kumë, a këtë i prep në e kësi? Campfire në e që? Paska gjithë qa, më blek? Normal bëdik. Runë në gjithë, po gjujnë dhe në lasë shmet. Por zollë në vetë, më blek, a? Kësi pëm vinë muhe dhe trej pëm vinë. Kësë ka shumë? Kësë ka shumë trej pëve? Kam e qënë. Kam e gjasht i kam. Ami një atë dja. Më shumë e gjithë. Dhe kësi vre. Hajde bëvi. A jam të po. Uzo. E po po. Hajde kam jump head. Unë e mi kryo pi kësaj. Bravo Bobi, ola që e këna Bobi. Pa e pëllë agen. O Bobi, snajpi, snajpi. I loqësht, i loqësht. Po më vinë që e i dra Bobi, që i anon në i med këtë më vjën. Kem fire pas këtë. E tre vjetë e kim. Po, jem t'u i po, jem t'u i po, tre t'u i në bashkë. Pit? Qiko? Një gjak që të pe beach wait? Pe qel dropin e. Se s'mu i me mobilt? Miro. Një shkrejnë drite, ja? I s'mu t'i po. Pune shko, vane. A rinë drit kam be jump head? Dë jump head e i kam? Ja. Dë s'ti mas. A je këtu bëbi? Vika të hajde. Hajde, hajde, hajde. Okej, smut shaj. Paka qi të rejte, papa. Po qa të shaj, dak?
Nu știu de vor. Nu voiem avi. Da, care de la mine? Da, de la mine. Da, ce-i familie, 4 de kill, nice shit, Bobby. Trebuie să ne kill ai kill. 4 de kill. Tetu, ne? What the fuck? Nice. Asta-i call, Bobby. Nice. Good shit, good shit, dar acum e incizu. Nice.